Kandidati për kryetari i bashkisë së Lezhës, Eduard Ndoca, i pretendon se është kërcënuar me anë të telefonatave që i vinë, ku i kërkohet që të tërhiqet nga gara për zgjedhjet vendore. Ndoca i ka bërë kallëzim penal pranë komisariatit të policisë së Lezhës. Sipas proces verbalit të mbajtur nga policia e Lezhës, është mësuar se Ndoca i ka bërë kallëzim duke qenë se është kërcënuar ditët e fundit në numrin e tij personal të celularit. Njës në emër të kandidatit të rilindjes, kërcënuan një qytetare dje dhe unë i shkova në ndim kësaj qytetares dhe gjatë takimi që isha me këtë qytetaren, që së mund të përmenim emrin për motive personale të saj, mora disa telefonata kërcënimesh, për të tërhek nga gara, për të mos ma fushat, për të tërhek njëzë që po shpëndajnë të palosje, sëpse në që do të shdukim nga, do të hekim ne nga gara. Dhe duke qënë se unë shpresoj të këdresia, të këtë policia shtetit, si qytetar i thjesht dhe kandidati kësaj bashkije që jam në garë, ju drejtova prokuroris dhe policisë shtetit për denoncuar të individ që bashkëpunojnë me kandidatin, sepse kërcënimi ishte në emrit atij. Shpresoj që drejtësia shqiptare të vendet në shinat e duhura, sepse ky kandidat që ka rëlez nuk du t'jetë në qarkullim, du t'jetë në arrest për përgjimet e dibrës, të vazhdoj t'jetë një jetim sa më shpejt, sepse data votimi po afron, dalin para drejtësisë ato individ që kanë kërcënuar në emrit kandidatit ndërru dhe ndërët marë përgjësim si që i takon në basë ligjit, sepse ka organizuar një grup bandash duke kërcënuar të qytetarët për mos dalë në votime ato që nuk i japin votën dhe duke marë kartët e identitetit një pjesët mirë dhe duke blerë dhe duke banë ato që ka banë në Dibër dhe në 2017 në Lezhë ku morën votat me lekë të hashashit.